shtu për skandal. As 10% nuk ka marr. Le të mbushin kuti tër ditën me organizatën socialiste në KQZ, me kolegjin socialist që tregoi se çfarë reforme ndërtesi po bën ai ose si po zbaton ai. Nga reforme ka këtu në rama form. Për presidentin Ilir Meta e vetmja datë ligjore për zgjedhjet e pushtetit vendor mbetet ajo e dekretuar prej tij më 13 tetor pasi më parë anulloi 30 qershorin. Zgjedhjet janë në 13 tetor. Dekretin e presidentit vetëm gjykata kushtetuese mund ta diskutojë. Pra të gjitha këto pallavrat, KQZ-ra, rezolutë e kuvendit socialist, nuk ka dhe nuk ka njeri që mund ta vërë në diskutim këtë gjë. Duhet jemi krejtësisht qartë dhe do mbajmë përgjegjësi gjithë ata që kanë shkelur ligjin. Por kreu i shtetit, duke se nuk e ka këlltitur dot faktin që komuniteti ndërkombëtar i mëshoi mos ndryshimit të datës së zgjedhjeve. Se nuk kanë hallin e precedentit, nuk kanë hallin e eksperimentit, por ky eksperiment nuk do të funksionojë. Ta kenë qartë gjë. Ai u shfaq sot me një propozim të ri, mbajtjen në 13 tetor, si të zgjedhjeve vendore ashtu dhe të atyre të përgjithshme, si dhe të zgjedhjeve për të zgjedhur një president të ri të vendit. Sot i Meta nuk dha ndonjë shpjegim se si mund të shkojë te ky propozim i tij kur të paktën për zgjedhjen e presidentit do të duhet të ndryshohet kushtetuta, por u mjaftua të thoshte se ai po bënte propozimin e tij dhe se ishte i gatshëm të dëgjonte edhe propozime të tjera. Nëse ka ndonjë propozim në një ambasadë që flet për dialog po që nxit sherr në Shqipëri, ta bëj, ta dëgjojmë. Asnjë propozim që dhunon parimet e shtetit drejtë Shqipëriu nuk e pranoj. Dhe e ftoj zotin Rama, të regohet serios dhe i përgjeshëm, i ftoj dhe profesorës të huaj mos bënë qesharak, sepse ne jemi vëndin NATO-s, kemi 10 vjetë, mos talem në kushtetutën tonë. Dhe që ndër të kritikave të forta të zotit Meta, duket se ishte kryesisht ambasada amerikane, por dhe delegacioni bashkimit Europian, dërsa u shpresë se përgjegjës për krizën nuk është vetëm kryeministri Edi Rama, por... Ata që nxisin atë, në këtë rrugë të konfliktit edhe të instalimit praktikisht të një junte që ka asgjësu çdo parim të shtetit të së drejtës, që kërkon të asgjësoj çdo institucion. Duke theksuar se ai nuk do të lejojë që Shqipëria të kthehet në një koloni të pastrimit të parave apo bazë operacionale të krimit të organizuar apo një vend që të krijojë probleme në Ballkan, zoti Meta paralajmëroi se është mirë që askush të mos provojë kokforcinë e tij për të mbrojtur interesat e vendit. Duke shtuar se ai nuk është i vetëm dhe se janë shumë shqiptarë që do të bëjnë çdo gjë për të mbrojtur dinjitetin e tyre dhe demokracinë. Por përveç sulmeve ndaj komunitetit ndërkombëtar, zoti Meta kishte një mesazh edhe për multimiliarderin George Soros, i cili siç lajë të kuptoi që ndronte pas një kurthi dhe komploti të kurtisur prej kohësh për të ushqyer me çdo kusht dhe çdo çmim për plasjen civile në 30 qershor. Ti gëzoj ato miliardët e veta. Shqipëria vërtet është i vendi i vogël për masat e tij. Vazhdoj të punoj të investojnë tregjet më dha, sepse Ilir Meta nuk është i racës së Gruevskit, dhe është presidenti Shqipërisë dhe i dalë për zotë Shqipërisë. Për zojnë Amerikës, Armand Mero.